Libri i Teuhidit, Muhammed ibn Abdul Wahab. Tema e parë, thënjet e Allahut. Xhindet edhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë. Ajeti i parë, Xhindet edhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë. Dharjat 56. Ajeti i dytë. Çdo populli ne i kemi çuar një të dërguar, që u thoshte: Adhuroni vetëm Allahun dhe shmanguni nga taguti, idhujt. Nal 36. Ajeti i tretë. Ndërsa Zoti yt ka urdhëruar kada që të mos adhuroni asgjë tjetër përveç Tij dhe që të jesh respektues ndaj prindërve. Isra 23. Ajeti i 4. Adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë. Silluni mirë ndaj prindërve, të afërmëve, jetimëve, të varfërve, fqinjëve të afërt dhe të largët, ndaj atij që keni pranë, udhëtarit që kanë mbetur ngushtë, dhe atyre që janë robër nën pushtetin tuaj. Në të vërtet, Allahu nuk i don njerëzit që mbahen me të madh e mburavec. Nisa 36. Ajeti i 5. Thuaj: Ejani t'ju lexoj çfarë ju ka ndaluar Zoti juaj. Të mos i shoqëroni Allahut asgjë. Që të silleni mirë me prindërit. Që të mos i vrisni fëmijët tuaj për shkak të varfërisë, sepse ne ju furnizojmë ju dhe ata. Që të mos ju afroheni veprave të turpshme, qofshin ato të hapta apo të fsheta. Dhe mos vrisni atë njeri që ka ndaluar Allahu, përveçse kur kërkon drejtësia e ligjit. Këto ju porosit ai, me qëllim që të logjikoni. Mos ju afroni pasurisë jetimëve, përveç se për ta rregulluar derisa të mbërin pjekurin. Kryeni drejt matjen dhe peshimin. Ne nuk ngarkojmë asnjë për te mundësive të ti. Kur të flisni, thoni të vërtetën, edhe në qoftë se çështja ka të bëj me ndonjë të afërmin tuaj. Përmbushuni besën e dhën Allahut. Këtë ju porosit ai që të përkujtoheni. Ajo është udha ime e drejtë. Prandaj ndiqeni e mos shkoni rrugëve të tjera që të shmangin nga rruga e tij. Kjo është ajo që porosit ai që të bëheni të devotshëm. Enam 151-153. Në lidhje me këtë, Abdullah ibn Mesudi ka thënë: Kush dëshiron të shikoj testamentin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi të cilën është vula e tij, le të lexoj thënien e Allahut të madhëruar. Thuaj: Ejani t'ju lexoj çfarë ju ka ndaluar Zoti juaj, deri te Kjo është udha ime e drejtë. Prandaj, ndiqeni e mos shkoni rrugëve të tjera. Muadh ibn Xhebeli, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon: Isha hipur pas profetit sallallahu alaihi wasallam në Gomar, kur më tha: O Muadh, a e di cila është detyra e robërve ndaj Allahut dhe detyra e Allahut ndaj robërve? I thash: Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri. Ai më tha: Detyra e robërve ndaj Allahut është që ta adhurojnë atë dhe të mos i shoqërojnë asgjë. Ndërsa detyra e Allahut ndaj robërve është që të mos i ndeshkojë ata që nuk i shoqërojnë asgjë atij. Unë i thash: O i dërguari i Allahut, a ti përgëzoj njerëzit? Ai më përgjigj: Mos i përgëzo, se mbështeten tek kjo pastaj. Dobit e temës.
urtësia e krijimit të njerëzve dhe xhindëve. Adhurimi Allahut pa I bërë shok atij është teuhid, sepse kundërshtimet kanë lindur pikërisht për të. Kush nuk e përnjëson Zotin, nuk e ka adhuruar atë. Ky është kuptimi I ajetit, dhe as ju nuk do të jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Kafirun 3. Urtësia e dërgimit të profetëve. Shpallja hynore ka përfshirë të gjithë popujt. Feja e profetëve është një. Çështja e madhe, adhurimi I Allahut, arrihet veçse me mohimin e tagutit, idhujve. Ky është kuptimi I ajetit. Ai që mohon tagutin, idhujt dhe beson në Allahun, ka siguruar lidhjen më të fortë. Bekare 256. Taguti është fjalë e përgjithshme që përmbledh gjithçka që adhurohet përveç Allahut. Rëndësia e madhe tri ajeteve të qarta, muhkemat të surës En-Nam për gjeneratat e para selefët, nga se ato përmbanin 10 norma, e para e të cilave ishte ndalimi nga shirku. Rëndësia e jetëve muhkemat të surës Isra, të cilet përmbajnë 18 norma, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka nisur me ajetin: mos adhuroni diçka tjetër krahas me Allahun, se do të poshtërohesh I përçmuar dhe I braktisur në zjarr. Dhe e ka mbyllur me: dhe mos adhuroni perendi tjetër tok me Allahun, se do të hidhesh në xhehenem, fajtor dhe I dëbuar. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka tërhequr vërejtjen për rëndësinë e madhe të këtyre çështjeve me fjalën e tij. Këto rregulla të qarta që ne sqaruam të janë shpallur nga Zoti yt. Rëndësia e ajetit të surës Nisa, i cili quhet ajeti I 10 të drejtave, në të cilën Allahu e ka filluar me fjalët adhuroni Allahun dhe mos I shoqëroni atij asgjë. Tërheqja e vëmendjes për porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam në pragun e vdekjes, njohja e të drejtës së Allahut subhanahu wa ta'ala nga ana jonë, njohja e të drejtës së robërve nga Allahu. Pak sahabe kanë ditur këtë çështje. Lejohet të fshesh diturinë për një qëllim të mirë. Kënaqja e muslimanit me sihariqe. Droja prej mbështetjes të tepruar në mëshirën e gjerë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Shpreha: Allahu dhe dërguari I tij e din më së miri kur nuk e di përgjigjen në një pyetje. Në lidhje me dhënjën e dijes lejohet veçimi I njerëzve nga të tjerët. Thjeshtësia e profetit sallallahu alaihi wasallam, duke hipur veti dytë mbi gomar, lejimi I hipjes mbi një kafsh veti dytë, rëndësia e madhe kësaj çështjeje, pasqyrimi I vlerës së Muadh ibn Xhebelit.